Kancelaria Gjermane Angela Merkel ka takuar presidentin e Kirgjizis Almazbek Atambayev në fillim të vizitës dytitore në këtë vend të Azisë Qendrore. Në takimin në Bishkek, Atambayev ka thënë se vizita e Merkelit e para nga një kancelar gjerman është historike. Merkel ka thënë se Kirgjizia është duke zhvilluar demokracinë dhe një rrugë e tillë do të forcojë marrëdhëniet midis Berlinit dhe Bishkekut. Merkel ka takuar edhe lider fetar dhe etnik. Kirgjizia dikur ka strehuar një komunitet të madh gjerman, por tani atje ndodhen vetëm rreth 9400 veta. Pasi shumica ka emigruar në Gjermani apo vendet tjera pas shpërbërjes së ish bashkimit sovjetik.